Atëre, përshëndetje të gjithëve për këtë tryezë që po zhvillojmë ditën e sotme. Është një kënaqësi, domethënë, sot kemi të ftuar zotin Isa Gorica, që është president i sindikatës së pensionistëve të Shqipërisë. Qendra për drejtësi dhe solidaritet, siç dihet tashmë, ka ndërmarrë një nismë me shoqërinë civile për të bashkëpunuar dhe për të thënë problematikat që shqetësojnë shoqërinë civile për të bërë pjesë të gazetës 77 News, po njëkohësisht edhe televizjes të platformës së lëvizjes shqipëriere. A kemi ne një status të mirë fillt për këta pensionistë, për të mbrojtur të drejtat e tyre ligjore? Ne duhet të nxisim moshimin aktiv si dhe solidaritetin mes brezave. E vërteta, ne kemi probleme dhe kemi probleme një qik të thella dhe probleme mjaft të prekshme. Së pari njerë, janë 100.000 familje pensionistës të vetmuar në Shqipëri, nga 800.000 familje që ka Shqipëria. Dhe ata paguajnë rreth 88 milion euro në vit të vëshë energji elektrike. Energjisë elektrike e telefonit paguajnë dhe 29 milion euro në vit të vëshë për rimbursim në ilaçeve. Ka një listë të ilaçeve të rimbursuara, por ajo listë në krahasim me 2004, ka ndryshuar. Cili është ndryshim? Janë dy ndryshime. Ndryshimi i parë është janë hekur ilaçet e BE-s. Janë hekur ilaçet e BE-s dhe janë futur si komplementar ilaçet të tjera, që nuk janë të BE-s. Kjo është e keqja e parë. E keqja e dytë, zotëri, është sepse ilaçet që marrin me tani janë pjesa me madhe afer afateve të skadimit. Dhe e treta, ne bëshim rrëth 7 shërbime mjekësore, duke filluar nga skaneri, pa para. Ta shikë, këto shërbime janë me para, kundrejt pagesës. Ne kemi mbrejtje për masën e inflacionit që llogaritet nga një stat. Tu ka një defekt të madh, dhe nga nga shkencore, shkencërisht. Inflacioni ka tre vektor, ka rritin e qmimit drejt për drejt, ka efektet e rritin e qmimit drejt për drejt në një të thort, ka dhe efektet e inflacionit të fshet. I stati, të garit vetëm efektet e rritin e qmimit të drejt për drejt. Përsa i përket ndimës mjekësore të moshës të tretë, kjo duhet të shtrihet deri në divertikule ose deri në skaje. Deri dje kanë që janë spitale, sot mungojnë ose janë ashtu formale mundësemi. Në fshatra kanë që janë spitale tre kace me nga 30-20 shtretër, sot nuk funksionojnë fare. Një. Problemin e riparaqitjes së statusit të moshës tretë. Ky status paraqet ose ka 7 pika. Aty është trajtimi mjekësor në spital. Aty është rimbursimi i ilaçeve. Aty flet edhe për shtrirjen e këtyre qendrave shëndetësore deri në skaje. Aty flet edhe për taksat. Ky projekt ligj i moshës tretë duhet të shikohet edhe njëherë nga parlamenti. Dihet botërisht që pensionistët e Shqipërisë është një shtresë, ashtu si u tha nga presidenti i sindikatave, që në nevojë. Është pothuajse ose ka të pamundur të përballojë jetesën me këtë pension që mor dhe me çmimet që ka tregu jonë sot. Për të kryer disa shërbime si transporti, si shërbimet fale, janë shumë të drejtë. Por, pavarësisht se këto e kanë ngritur zërin, se ne jemi dëshmitarë dhe ndëgjojmë dhe televizionin, që këtu mungon të jemi të hapur, mungon vullneti politik. Edhe ajo që tha profesori që në parlament nuk u miratua për nën vota, edhe nga pensionistët, është kjo që ato pensionistë, me këto pensionistë, nuk kanë asgjë për bashkët. Dhe prandaj ngecin këto herë. Sepse në çdo hallk, në çdo ndërministror ose ministror, poshtë që prezenca këtyre pensionistëve për të dhënë
mendimet e pëlqimet e tyre, asnjë ligj, as nuk është i drejtë dhe as nuk është i zbatueshëm. Për sa i përket statusit, është një domosdoshmëri. Unë tash 3 vjet jam gjyq vetëm për rritje llogaritë të pensionit. Kaq. Hyra në vitin e 4-të, në 10-ën e kam hapur, kam bërë kërkesën, jam në vitin 2013. Ka një vit e gjysë, pa. 7 muaj nuk më jep të përgjigje derisa shoja vetëm pozë po apo jo. 3 herë kam shkuar drejtorin në zyrë, mezi më kanë dhënë. Vetëm kur kam shkuar atë në zyrë, e shtrova problemin. Sa ky është specialisti. Sa këtë fjalë, po ta jap ty, ku ti gjej parat për 12.000 tjerët? Ne kemi 1.200.000 të punësuar dhe të vetëpunësuar. Dhe paguajnë kontribute të sigurimeve shoqërore. Paguajnë vetëm 570.000. Pra më shumë se gjysma e njerëzve nuk paguajnë kontribute të sigurimeve shoqërore. Kjo është një problem që po shkatron skemën. Ky është një informalitet jashtëzakonshëm që nuk e ka asnjë vend. Ka dhe një linjë tjetër të punës zezë, zotrinj. Që nga ka dalë neve. Sidomos ata që punojnë në sektorin privat, paguën me sigurime shëqore për pagë minimale, sigurime shëqore derdhet, për pagën minimale. Kur ata marrin pagë mesatare, marrin dhe pagë maksimale. Pa, janë dy segmente të punës së zezë dhe punë gri. Dhe nuk është drejtë kjo. Po e mbyllim dhe këtë tryezë për ditën e sotme, ju falenderoj sinqerisht, zoti sa është një ndimes për ne si qendër që dëgjojmë mendimet tuaja që ka një vlerë pa diskutim për gjithë shoqërinë civile, madje edhe për politikë bërësit, ashtu edhe për të gjithë ata titularë të administratës publike. Njëkohësisht do të kemi dhe tryezat tjera në lidhje me shoqërinë civile. Faleminderit.